vazhdojnë dhe grabisin, vazhdojnë tjetërsojnë prona publike dhe private për interesat të miqve tyre, vazhdojnë të vjedhin buxhetin e shtetit dhe ashtu si që kanë planifikuar dhe për vitin e ardhshëm. Nuk u mjaftonin këtë vit të grabisin dhe të vjedhin 12 milion eurot e inceneratorit që nuk ekziston Tiranës, për vitin që vjen do vjedhin 13 milion eurot. Nuk u mjaftonte që këtë vit vodhën 17.5 milion euro për PPP-n e sterilizimit, e cila sot nuk është në hetim, por është në gjykim. Vitin tjetër 19 milion euro. Ja rrisin madje fondet për t'i vjedhur dhe për t'i grabitur. Dhe ndërkohë çfarë japin për njerëzit nevojë? Zero fonde shtesë për 62.000 familjet në ndihmë ekonomike. Zero fonde shtesë për 165.000 personat, praktikisht familjet, që kanë persona me aftësi kufizuar në gjirin e tyre familjar. Dhe vetëm një lëmosh 16 milion eurëshe për 790.000 pensionist, duke vazhduar retorikën e talljes, një retorik 12 vjeçare tashmë që duhet të marrë ndëshkimin e merituar. Vjedhje, vjedhje, vetëm pas vjedhje. Dhe na krenohen që shpenzojnë 8.2 miliard euro vidin e ardhshëm dhe që përgatiten të vjedhin dhe të tjetërsojnë bashkë buxhetin e bashkisë dhe 500 milion euro tjera, ndërkohë që jetesa jon jo vetëm që nuk përmirësohet, po fatkeqësisht përkeqësohet dita ditës. Përkeqësohet sepse vazhdojnë ende shkollat me dy turne. Vazhdojnë ende mungesa kopshe çereve këtu në Tiranë. Vazhdojnë të rëndohet gjithnjë më shumë trafiku. Vazhdojnë të ndodhet gjithnjë më shumë ajri. Vazhdojnë të rëndohet gjithnjë më shumë biznesi, si që ka ndodhur ditë të fundit, që i kanë ardhur me dhjetra mira, fatura, gjobash dhe kamat vonesash të padrejta, antiligjore biznesit Tiranës. Vazhdojnë të rëndohet jetë e sajon, sepse këta e kanë mëndjen jo të shërbejnë Tiranës dhe Shqipërisë, po të shërbejnë vetës tyre, të shërbejnë oborë tyre, të shërbejnë mishve tyre, të shërbejnë oligarkve tyre, të shërbejnë bashkëpunëtorve të tyre në krim. Ndaj zonja dhe zotrinjë, që ndresa jonë, me fjalime dhe me fjalë, duhet shkoj drejt fundit. Veprimi me çdo mjet demokratik mos bindje civile. Duhet jetë ajo që të të dhejsh protestën tonë. Sëpse ndonë se ne flasim me të drejtën e Zotit, qose ne ndonë se ne flasim me fakte, ndonë se ne flasim me prova, ata që janë ende në kryet punve, treshja drejtuse, Rama Velia i Balluku, vazhdojnë të bëjë kërdin. Ndonë se braktisën pensionistët, ju, prindri tanë,